Nga 8 akuzuarit për pjesëmarrje në tum që do të kryejnë vepër penale, 7 prej tyre pranuan fajin për incidentet e dhunshme gjatë protestave kundër propozimit francez. Gjykata të gjithëve që pranuan fajin u shqiptoi dënime me kusht prej 2 viteve, që do të realizohet nëse në 4 vitet e ardhshme kryejnë vepër penale. Të akuzuarit janë liruar nga paraburgimi. Nga 7 akuzuarit që pranuan fajin, 3 janë nxënës të shkollave të mesme dhe kanë nga 18 vite ose më pak. Njëri është 19 vjeçar, kurse të tjere të moshës deri 36 vjeç. Gjatë fjalëve përfundimtare të akuzuarit krahas që pranuan fajin, u shprehën të penduar duke premtuar se nuk do të përsërisin vepra të këtilla, kurse ishin mbrojtës se kanë qenë të nxitur nga turma që protestonte. Të akuzuarit ngarkohen se kanë lënduar 26 polis, ku me lëndime të rënda trupore kishte përfunduar një polis i angazhuar për të siguruar protestat, ku vendi kishte paraqitur dëme në vlerë prej 565.000 denar apo 9.200 euro që duhet të paguar nga të dënuarit.